Rrugica që të çon në shtëpinë e Xhevdet Ferrit ishte e mbushur me të afërm, miq dhe kolegë të aktorit të madh, të cilët me dhimbje e përcollën artistin për në banesën e fundit. Një humbje të rëndë dhe të dhimbshme e quajnë kolegët largimin e parakoshëm nga jeta të Ferrit. Aq shumë shpresova që ai Xhevdet, një burr i fuqishëm, i madh, i pasmur ndonjëherë fare mund ta përballonte. Domethënë deri në fund kemi shpresuar dhe ne për te i figurës krenaris për të gjithë ne, mendoj që duhet i qëndrojmë akoma më afër familjes. Ata tregojnë se si ishte të punoje me Xhodën, siç e thrisnin edhe të afërmit. Një mbresë pashlyeshme nga i për një aktor, për një mik, për një djalë me vërtet me cilësi intelektuale tepër i zgjuar. Xhevdet Ferri do të mbahet mend jo vetëm për rolet e tij të shumta, por edhe për kontributin në trajnimin e brezit të ri. Dhe ju them që deri në momentet e fundit kam komunikuar me të dhe ka pasur një komunikim ku fliste fare qartë për gjithçka që kishim projekte së bashku dhe mbi të gjitha për punën me studentët. Në ceremoninë mortore morën pjesë edhe studentë të Ferrit në Akademinë e Arteve. Xhevdet Ferri u nda nga jeta në moshën 59 vjeçare. Prej kohësh ai vuante nga një sëmundje e rëndë. Ferri ka luajtur mbi 30 role. Në vitet 1995-1999, ai ishte drejtori i Qendrës Kinematografike Shqiptare, drejtimin e së cilës e mori përsëri në vitin 2006. Ai gjithashtu ka qenë edhe drejtori i Teatrit Kombëtar, por e përbashkëta e të gjitha punëve të tij ka qenë pasioni me të cilën ai trajtonte çdo projekt.